4 muaj pas publikimit të raportit të auditorit të përgjithshëm për pasqyrat financiare të komunës e Ferizajt për vitin 2015, reagoi sot lëvizja vetëvendosje në këtë komunë. Duke thënë se kryetari Svarça, duke mos e sill këtë raport para antarëve të kuvendit komunal, ka dashur, sipas tyre, të kamufloj paftësinë dhe shkeljet ligjore të bërë nga ai dhe këshilltarët e tij. Kryetari Svarça ende nuk e ka pasur të arsyeshme të diskutojë rreth këtij dokumenti shumë të rëndësishëm. Siç duket, kryetari dëshiron që nëpërmjet mos diskutimit të tij të kamufloj paftësinë dhe shkeljet ligjore të bëra nga ai dhe argatët e tij. Faton Halili nga nën Komiteti për Ekonomi dhe Financa i lëvizjes vetëvendosje, duke u referuar gjetjeve të auditorit të përgjithshëm. Tha se Svarça gjatë vitit 2015 nuk ka bërë planifikim të mirë të buxhetit, duke bartur mjete nga njëri destinim në tjetrin. Ai tha se buxheti tek kategoria mallra dhe shërbime ishte rritur prej mbi 8000 euro për shkak të pagesave dhe obligimeve të mbetura. Mirë po përkundër kësaj, komuna është thelluar edhe më shumë në obligime në shumën prej 910.880 euro. Nga 17 rekomandimet e vitit 2014 që ishin bërë nga auditori, vetëm 4 nga ato ishin adresuar. Në datën 17/7/2015, kryetari, pas zbatuar procedurat e prokurimit, kishte lidhur një marrëveshje bashkëpunimi me operatorin për transportin e nxënësve, të cilët kanë shkollën më larg se 3 km. Shuma e lidhjes së kësaj kontrate për nxënës ishte 17 euro. Edhe pse operatori kishte linjë të rregullt në atë relacion. Do me thënë, shumë e përgjithshme e paguar për këtë marrëveshje është 6.732 euro. Ndërsa shkelje tjetër e rregullave të prokurimit janë shpenzimet e telefonisë mobile, pavarësisht uljes së çmimit të këtyre shërbimeve, komuna ka rritur shumën 15.617 euro në krahasim me vitin e kaluar. Auditori gjithashtu ka tërhequr vërejtjen për shkeljet e rregullave të prokurimit edhe në rastin e furnizimit me një gjenerator. Urdhërblerja këtu është lëshuar 2 muaj para se të bëhet pranimi i mallit. Vlera e përgjithshme e këtij gjeneratori kushton 21.800 euro. Me datën 10/8/2015, komuna bën pagesën në shumë prej 30.000 euro në emër të mirëmbajtjes verore dhe dimërore të rrugës, pa specifikuar qartë për çka saksisht përfshihet në këtë mirëmbajtje. Halili, duke përmendur shkeljet e rregullave të prokurimit, shtoi se komuna e Ferizajt gjatë vitit 2015 ka rritur shpenzimet e telefonisë si dhe ato për dreka e darka. Shpenzimet për dreka zyrtare në vitin 2015 janë 21.881 euro apo 18% më shumë se në vitin para-prapë. Ndërsa kryetari i Ferizajt Marrem Svarça, duke u përgjigjur akuzave të vetëvendosjes, tha se rekomandimet që janë dhënë nga auditori janë duke u hartuar. Ka pas disa vërejtje në keq klasifikimin e mjeteve, por keq klasifikimi ka ndodhur në procedurat kuvendet dhe ka qenë në harmoni me ligjin për buxhetin. Ne tani po i sjellim në kufit ligjor, në mënyrë që mos ketë pagesa nga investimet kapitale për projekte me donator edhe tek marrëveshjet që kemi, qofshin ato 2 palshe, 3 palshe apo 4 palshe. Është e drejtë, kështu ekskluzive, se çdo njeri që të gjej vërejtje, sepse unë i konsideroj vërejtjet me dobi edhe për pushtetin dhe gjithçka që është pozitive në mandimet e partive politike ne do t'i marrim përsipër. Lëvizja vetëvendosje kërkoi nga kryetari i komunës që rekomandimet e auditorit t'i trajtoj më me seriozitet.